Preci që gjithë kohë varë me prezentuar dhe me nëndizhuar për një halë që kemi, për një pakënaqësi apo një padrejtësi që na ushpo, neve me rastin e përfaqësimit tonë me komisionerën e vendit të Vendzhenit. Me mu këtu është Mirdin Sopi, doktor Mirdin Sopi, e cila është njëherit shefe e grupit të asamblesve tonë, të asamblesve të aktores në komunën e Prishtinës. Kjo padrejtësi, gjithsesht mos përfaqësimi i jonë adekuat në çdo vendim, na është bërë gjatë zgjedhjeve nacionale, mirë po ne e kemi absorbuar atë padrejtësi atë, duke menduar se mokja nuk do të përsëritet. Mirë po fatkeqësisht kjo na u përsërit edhe tash gjatë këtij zgjedhjeve. Çka është fatkeqësia edhe më e madhe, ne na u thonë që po e marrë rastin e Prishtinës, pasi që për Prishtinë do të flesë një ditë apo gjatësisht, por e si përfaqësisht po thonë, na u kanë thonë mos pari që në çdo vend botim do të keni përfaqësues, edhe ne e kemi dorëzu listën me 89-in, e kjo listë tash është sakatos, është përgjysmos. Komisioner që është një dëmtim kogja i madhë me minus 7 komisioner në kryo qytet. Neve nuk na umet, nuk na mbeti dirë tjetër përveç se ti thrasim mediat për këtë shqetësim shumë të madh që e kemi, sepse duhet bëhet kjo punë kogja e madhe, sepse komisioneri ka vetëm një obligim, ta ruaj votën e qytetarit, votën ati i cili, votën e sovranit, i cili me votën e ti do ta vendos edhe 4 vjeqarin arshën kompara qytetarve. Pra ndaj një sot po kërkojmë shumë që të bëhet një zgjidhe dhe emergjente në mënyrë që të na firën dhe komisionet e tjerë. Kështë përdur qasë të momente për pojena kryshe, edhe pas taj nuk të një përmonë kryshe,